Lulzim Basha ka treguar arsyet përse ju fut politikës. Kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vijuar turin e bashkëbisedimit me të rinjtë. Stacioni radhës për të ka qenë qyteti Shkodrës. E në një takim, me të rinjtë të qarkut, Basha ka deklaruar se ekonomia shqiptare po njeh ditët e saj më të këqija. Për Bashën, një nga problemet më të mëdha që ka vendi sot është emigracioni të rinjve. Gjithashtu, Basha ka treguar dhe arsyet e tij pse vendosi të futej politikës. Ai u ka thënë atyre se lufta ndaj padrejtësive ka qenë leitmotivi I tij. Të flasësh për veten nuk është kurrë lehtë. Por ka politikanë që nuk e kanë problem të flasin për veten. Ajo që më ka motivuar që t'i futem kësaj politike ka qenë lufta kundër padrejtësisë. Me një vështrim kritik disa të tjerë po flasin për pikat e mia të forta. Arsyeja që jam futur unë në politikë ka qenë padrejtësia. Në 2008-ën, një pjesë të kohës punoja në Hollandë dhe një pjesë në Kosovë. E dija se nuk do të jetoja dot me veten time që të mos bëja diçka kundër padrejtësisë. Ajo mbetet leitmotivi im. Nëse ka prioritet sot Shqipëria, është që t'i jap fund padrejtësisë. Ka thënë Basha mes të rinjve.